paqja në Elrios është sjellë në kaos për shkak të shpërthimit. Demonët pushtuan Elriosin derisa të gjithë u dobësuan. Dhe ata rëmbyen priftoreshën që ishte në mbrojtje të ushtarve të Elriosit. Unë nuk e di se çfarë po planifikon lideri tyre Eskari, por ne duhet patjetër që ta mundim atë dhe ta kthejmë paqen tek Elriosi gjithashtu. Që ta bëjmë këtë, ne duhet që të shkojmë tek burimet e nxehta? Që të gjithë e quajnë këtë vend burimi fantasmatik, është krijimi më i madh i Lanoxit. Basi që ndronë këtu, e gjithë lodhja juaj do të largohet. Por ne, pse ndodhemi këtu? Ne nuk duhet që të humbasim kohë, Djema. Që të gjejmë Eskarin, ne duhet të shkojmë tek tempulli i zjarrit. E po, pse nuk shkojmë do tani? Në fakt, rruga për në tempullin e zjarrit është bllokuar për shkak të nxehtësisë. E po, farkëtarët e fshatit janë duke riparuar rrugët në këtë moment, Elsor. Dhe ne erdhëm këtu që të kalojmë pak kohën, apo jo? Por që është shumë bukur këtu. Elsord, kjo do të ndihmoj më shumë me plagët. Atëherë, me që thua ti, por a është mirë që të harxojmë kohën kështu ne? Hej, djalosh! Ne thjesht po relaksohemi, kështu që mjaftuan kohëve. Edhe pse unë nuk e kuptoj fare qëllimin me këtë ujë të nxehtë. Oh, se për pak harova, edhe fshati Elder thanë që do të ndihmojnë që të gjejmë Elesis. Riparimet duhet të përfundojnë së shpejti. Pastaj, ne mundemi të shkojmë në tempullin e zjarrit, që të mundim demonët dhe të gjejmë Eskarin. E po në fakt, ne do të shpëtojmë edhe priftëreshën gjithashtu. Pra, relakso pak tani, Elsord. Kam pushuar mjaftueshëm dhe jam mirë tani. Unë po shkoj jashtë. Ai është i stresuar kështu sepse është nga kalorësit e kuq. Nuk është se ai do të vdesë kaq lehtë. Ai po stresohet kot. Ata janë motor e vëdha dhe sigurisht ai do të jetë i shqetësuar. Riparimet do të përfundojnë së shpejti. Ne duhet që të dalim tani. Nuk keni pse të nxitoni, Djema. Edhe vajzat gjithashtu do të qëndrojnë më gjatë. Sa mirë këtu. Duke marrë parasysh analizën e komponentëve, ky ujë do të ndihmojë në rikuperimin nga lodhja e betejës. Ndoshta ja pse është kaq relaksuese? Unë nuk e dija që paska pasur një vend si ky. Të gjithë që vizitojnë Lanoxin, duhet të vizitojnë dhe burimet e nxehta të paktën një herë. Po që kur u bë pushtimi demonëve, nuk ka shumë njerëz që vizitojnë Lanoxin. Është në rregull që pushojmë kështu? Elesis do jetë mirë. Derisa rrugët të rregullohen. Jam e prekur që kryepleshtë e fshatarët po na ndihmojnë kaq shumë. Ata i duan të zhdukur demonët,
që të vazhdojnë jetën e tyre. Ne duhet ta shfrytëzojmë këtë kohë duke pushuar, kështu që vajza le të relaksohemi pak. Në rregull, unë e kuptova. Unë thjesht ndihem sikur jam e gëthuar nga këto gjërat. Çfarë ishte, Aisha? E të të rriten shumë shpet normalisht, mos u shqetëso. Unë kam e shqetësuar, unë s'ku mos gjë që shqetësoem. Për çfarë je shqetësuar, Aisha? E po, asgjë, nërë fare. Kesh relaxo, dhe që jo burimet e nxehta të Lanoxit. Për është këfëtër e mërzitur? A, shumë e lehtë, ti duhet jesh më i vetëdijshëm për çka të rrethon. Oh, qenë këti. Të gjithë po i shijojnë burimet e ngrota, po ti pse je i vetëm këtu? Unë do t'je mirë. Aha, ti je shqetësuar për motrën tënde? Motra ime do t'jetë mirë, ajo është e fortë. Duke konsideruar situatën ku jemi ne, edhe njerëzit e Lanox janë në të. Unë e di që nuk kam kohë për të shqetësuar për motrën time. Është më e rëndësishme që të eliminojmë demonët. Mos u trego kaq jashtë për me veten. Sigurisht që je shqetësuar për motrën tënde. A nuk është e dukshme që njerëzit e zemrës vinë të parët për ty? Sepse unë besoj tek motra ime, dhe motra ime beson tek unë. Unë e di që ajo më do mua që të jem vetvetja dhe të më shikoj sa më lartë. Por unë do të bëja gjithçka që mundja për të shpëtuar njerëzit e rëndësishëm për mua. Edhe pse është në dhimbje ose në vetmi, është më mirë sa të humb njerëz që kanë rëndësi për mua. Ti the që ai skari ka rrëmbyer edhe priftëreshat e tjera apo jo? Glorian dhe Darek Moon. Priftëresha e diellit dhe hënës. Artea, priftëresha e tokës është në duart e tij gjithashtu. Unë e di që ai nuk mund t'i bëj keq, por prapë jam e shqetësuar. Sidomos Gloria dhe Dark Moon, unë isha shumë e lidhur me to. Është e sigurt që ne do t'i shpëtojmë ato. Po, unë do të luftoj gjithashtu. Nëse është për ato, unë mund të luftoj kundër të gjithve. Pra ti, Elsër, do të më ndihmosh mua, apo jo? Sigurisht që po. Dhe pse këto janë vetëm fjalë për tani, unë ndihem më mirë. Eskari nuk do t'jetë problem nëse ne luftojmë së bashku. O, vërtet? Vërtet, ti mund të mbështetësh tek ne. Në rregull. Eskar, unë do të mund ty vetëm me duart e mia. E po, unë mendoj se më i forti nga ne të dy mund të jetë në fund të fundit. Mos the ndonjë gjë? Jo, asgjë. Rruga drejt tempullit të zjarrit duhet të jetë rregulluar deri tani. Le të nxitojmë. Aisha, çfarë po bën? Jo, nuk është asgjë. Unë the më mirë, le të shkojmë te tempulli i zjarrit. Në rregull, do të bëjmë gati. E vetëmja mënyrë për të ngritur është përmes një kalimi të ngushtë në majtë të shkëmbit, por është shumë e rrezikshme dhe kërkon shumë kohë. Ja pse ne përdorim këtë metodë. Kjo është e gjitha. Kjo duket shumë e vogël për ne të gjithë. Ndoshta është shumë e dobët që të na llogarisë të gjithë ne. Mos u an kokot. Sigurisht që ju mund të lëvizni të gjithë në një, por nëse ju bëni në dy grupe, ju do të shkoni atje, edhe pse kërkon kohë. Kjo është e gjitha. Unë do të shkoj pari me Ignian, pastaj Raven i mund të drejtoj grupin tjetër. Unë do të vi me ty. Unë nuk kam nevojë për këtë mjet të ndyrë për të arritur atje. Kuptova, ne do të ndjekim shkurt.
Faleminderit, Edel. Ti ishe një ndihmë e madhe për ne. Unë e dija që mund të mbështetesha tek ty. Mos u gëzo nga kjo gjë. Është vetëm për fshatin. Thjesht nxitoni dhe merroni me ata demonët. Pra, ky është templi i zjarrit, apo jo? Unë nuk shikoj ndonjë demon. Kjo është e lehtësim, ne të presim për Eve këtu. Hë? Ignia! Unë mund të luftoj. Kundër të gjithve. Me sa duke demonët u zgjuan. Ignia! Po e kujdes! Ignia, çfarë je duke bërë? Është një kurth. Ajo ka qenë gjatë gjithë kohës në anën e tyre. Unë të thash ty. Ti duhet të më ndihmoje. Çfarë do të thua? Si ka mundsi? Ti mund të më ndihmosh mua duke vdekur këtu. Skuadra e El. Ignia, pse e bëre? Më në fund arritëm në tempullin e zjarrit. Por papritur Ignia filloi të na sulmoi. Ignia, dil prej aty. Shpresoj që Ignia të kthehet në normalitet gjithashtu. Herën tjetër në Elsor sulmi kundër demonëve, episodi 7, një kurth i fshehtë. Ignia.